ka provon si efekt pozitiv që ky debat që... Mendoj që po desht që... mi janë ndërmarë zekes minutazhin, ato që ka e theti, mendoj që e ke mendu mirë që ke thonë. Një keqe që ka ndodhë në laborator apo ordinanca private, dhe më thënë fekundimi artificial, ti the du të institucionalizohet. E keqja mbet e keqja. Krijo databazë. E keqja mbet e keqja. E keqja duhet mbet e keqja. Jo, duhet krijo databazë. Nuk guxon me ndodh fertilizimi, nuk guxon. Me qelizat të huaja spermatozit nuk guxon me ndodh. U kryetash nuk guxon në miratë u ligjit. Ti do të dalë tani te. Jo, ti pyete pse keni kundërshtuar. Qort. Pyete pse keni kundërshtuar. Arsyeja pse kemi kundërshtuar se nuk kemi dasht në një familje të rrit të lindë fëmijë që nuk kanë të bëjnë as me babën as me nënën. Qort. Unë jam të fol për ligjin tansi, jo për specifikat. A shtato specifikat mundesh me debatu me feministët që thot, unë jam zoja trupi ta me dhonë zgjedhje se kam dhe me pas partner dhe me kam qysh... Do thot, me ato duesh me debatu. Unë po flasën tansi. Edhe me ato e debatojmë. Po mirë, kur djen më mësia, debatu. Unë po flasë për tansi, sepse e di që qiftet që kam pas problem kanë hargju statistikisht 6 milion euro në vit. Në shtet, kur të fillon me ofru kjo shërbim, do tjetë edhe ma i kursyshen për zgjedhjet e tyre, edhe do të jetë databaza, thash, do të regjistrohen ajo që ka ndodhur deri tash është e rrezikshme. Prandaj duhet pas kujdes për narracionin që e përdorim kësaj raste. Për pikat caktuar ku do të ketë prap antagonizma, sa i përket një ide. Ja do të ketë. Sigurisht që do të ketë ballafaçoni idet aty, sepse Diza, nuk ka gratë që mendojnë se si vin burri për me rritë dhe me eduku një fëmijë, çka ti bën tash asaj? Me kushtetut ajo thotë kjo është e drejta jam. Nuk është po tjetër me çdo kusht me lind një fëmijë, çfarë do kofti prej ardhjes? Ma ky është mendimi. Gzim, për çfarë po them debatojm ato që si ka do të jetë në tarnë studio, ja për facu mendimin tim. Edhe Nikoçiri, mendimi jam kë që është shumë më mirë që mirë, jo, është shumë e rëndësishme. E kuptua shumë a mirë që shtetën e pas qasi, ato e në dhona kretë kretë konfidenciale, së së shështë, liberi tashtë. Kuptua mirë e ki. Te përfundaj. Mendimi im është kërë. Vendore. Nuk është pa tjetër, nuk është pa tjetër, me çdo kusht me pas fëmi. Nuk po du me zhvendos debatin në një qashje fetare, se nuk ka profesionista po komentus Kuranit, se ju thëtë më herët, në parasit jeni ju që jeni besimtarë. Dhe ti edin mirë që ka thot Kurani për fëmi. Edin mirë. Dhe nuk është po tjetër me çdo kush me pas shmi, dhe nëse spolin ka vetë të përfundoj tash se dëgjova me vëmendje. Vetë të përfundoj. Do të thonë me mendje arti, lutem mendje. Vetë, vetë të përfundoj. Nëse mirë që unë të smenoj një. Absolutisht. Nëse një çift bashkëshortor nuk ka fëmijë, nuk është po tjetër për të pas shmi me marr çelizat huaja. Do të thotë edhe të servis me marr çeliza. Mos e redukton çfarë pjesë, s'do të thotë po tjetër. Fekundimi artificial që ka ndodhur në Kosovë, ka ndodhur te çiftet të cilët kanë pas probleme endokrinologjike, fizike, biologjike, dhe në marë qelizat e babës dhe bashortës. Po me marë qeliza prej Sërbis, me marë prej Kines, e Pirusis, e me nalin një femën shqiptare. Ama letë ndodhë se kjo, kurse ki tini letë që e regulan këtë qështë, ja ka shumë kur e ki. Se ky list, ja, te përfundoj. Kur ndodhë ma letë, kur s'ka ligje, ndodhë një klandestine. E ka nëzit mjeku, s'po në leve përfundoj që ndrimi. Ta përfundoj. Kur s'ka mundet me ndodhë që s'ka. Ky list, e ka mundësu, që është votun parlamentin e Kosovës që një koqirin pyti pse keni kundërshtuar kjo. Arsyeja pse keni kundërshtuar, se ky list e mundësën që një nën kosovare me lind një fëmi me prejardhe të Sërbis, të Rusis dhe të Kinës. Qka e ka ndalu me e bo ma herë? Me prejardhe të një nacionalitet. A ka qenë ndaluar? Nuk ka qenë me ligje regulluar. Edhe nuk bën me leju një gjëtë t'ilë. Ska qenë ndaluar ma herë. Nga se shkelet e drejta. Jo, me uzim administrativ, jo. Nëse e ka lezu, për që ta për thëmë, shkaku se rastësisht, ka qëllu që e kam lezu kretat e kligjën e fertilizimit. A shkuj ligje lejon një gjithë të tjilë. Dhe i dijen shku fika. Ska qenë ndaluar me asma herë. Jo, s'ke pas ti mundësi me vje që liza, me bo fekundim artificial që liza t'uja. Këtë e përmendi disa klinika private. Unë klinika private. Nuk kam dëgju që dikush ka marrë që liza t'uja, ka marrë që lizave t'jete bashartë. Mirë, dhe nëse pas ka marrë, dhe nëse pas ka marrë dikush që liza t'uja, atë nuk duhet të institucionalizot, nuk bënd të institucionalizot. Një gje kje që nuk bënd të zyrtarizot. E qartë, po enda. Në pjesën e dytë, dikush mundet me konsideru të mirë, edhe qëto është ajo antagonisht. Ashtë pak mëre relativa, është, për shambull, mu që kam duket e mirë,